Ju përshëndes të ndëruar shikues, ju përshëndes. Ja ku takuam sërish bashkë në fund javë këtu në emisionin Hapsire Blerte në ekranin e televizionit shqiptar. Sot për kënaqësinë tuaj të ndëruar miq, do të flasim për një temë mjaft interesante që ka të bëjë me të ardhmen tuaj si fermer, me pensionin e nesër. Por a i paguajmë siguracionet kur punojmë ndërkohë? Dhe çfarë vjen nga pagesa e siguracioneve? Por çfarë mund të na ndodhë nëse e ndiejm veten në pleqëri pa pension? Të ndëruar shikues, jam vendosur sot pikrisht këtu në Librazhë, një fshat mjaft interesant që quhet Togës dhe ka arritje mjaft të madhe sa i përket të sigurimeve shoqërore të fermerëve. Kam me kënaqësinë të ndaj këtë emision sot me zotin Skënder Adha, i cili është një inspektor mjaft i talentuar i sigurimeve shoqërore pikrisht në Librazhë. Të ndëruar shikues, në fillim të këtij emisioni lind pyetja, cila është baza ligjore për sigurime shoqërore? Dhe cilat janë përfitimet që vijnë nga ky ligj? Le të ndjekim zotin Skënder Adha. Baza ligjore është ligji 7703, 11 maj 93, i cili ka hyrë fuqi 20 orë 93. Pryetaret gjithë këto ligji ka 100 nene, po që kontaktohen me fermerët dhe përfitojnë anë 27 për raportet e afatshkurtër për raportet e lindjes. Që paguani pak, goxha simbolike dhe përfitimin e kanë goxha të madh. Ai paguan të paktën deri kanë sikur të bëjnë një vitë gjysmë 450 mijë lekë vjetra, që i thon 45 mijë lekë ajo. Dhe merr 1 milion 200 mijë lekë raport, plus bonus i gjitha qeveria 400 mijë lekë vjetra për çdo linjë fëmie. Dhe pozitive është që gjatë kohës që nëna merret me rritjen e fëmijës, i quhet virësi punë shtet. Nuk paguan asgjë, i quhet virësi punë. Në të njëjtën kohë, të mirat e ligjit janë dhe nëna 35 ke pensioni i baltetit. Për çdo aksident në punë, mjafton të jetë siguruar në 5 vite të punit, një vit, futet direkt në skenë me përfitimeve. Pavarësisht, sa pagat janë, por nuk ka ngel kush pa u siguruar dhe nuk ka ngel kush ka përfituar për fatkeqësitë që ka pasur, sepse ne i kemi thirrë, i kemi njoftuar, kemi bërë ditur të mirat që ka ligji. Në të njëjtën kohë, ligji përmbledh dhe nenën 40 ke pensionet familjare. Nëse vdesin pjesëtari i familjes, normale fëmijët mbeten, mëshirë fatit, shteti ka pru pensionin familjar, që merë deri në moshën 25 vjetës nësa i vazhdo në shkollën e lartë. Nuk është pak. Në tjetën kohë, neni 91 shkollë e lartë e njohet më në shkollë, njëhet shkollë e lartë për femrat, e cila që vëtë vjërësi pune për pensionin. Në neni 92 vjërësi e punës, sot aktualisht kërkohet për gratë 61 vjetës e 2 muaj, për burat kërkohet 65 vjetës, dhe sot në 2021 kërkohen 37.4 vite punë. Që marrin pension jo keq, është i kënaq. Gjithsesi, pensionet çdo vit shkojnë drejt rritjes, drejt përmirësimeve të tyre. Në nenin 96, paragrafi 2, ndër tjera thotë, koha e sigurimit për të cilën paguhet kontribut pas hyrjes fuqit ligjit, për efekt dispozit ligjore, njëhet vjetërsi punë marrëdhënie me shtetin. Sepse njerëzit vërtet paguan si fermer, si bujk privat me tokë, por vjetësia u quhet shtet. Kjo ka të mirat e veta normale, që është gërgja dasha mirëse. Keneni 92 vjetësia punës sot aktualisht shumë pak u mbetet për të siguruar, sepse aktualisht sot në raport me vitet që janë, gratë del dalinja i 1960, burra dalin i 1956. Që do të thotë nga 56 ai në moshën 16 vjeç ka hyrë punë, gati 19 20 vjet i ka bërë punë kooperativë ofer. Pra i mbetet një periudhë 7-8-9 vjet që të pësoj këtë vlerësi pune. E ti thot fukurallikut, rri atje larg sepse un jam me pension shtet. Sepse normale, shpenzimet në atë kohë shtohen. Jo mosha kërkon ilaçet, jo kërkon shpenzimet tjera familjare dhe më shok, më dashamirës është pensioni i shtetit nuk kemi gjithë. Të ndëruar shikues, teksa flasim për sigurime shoqërore të fermerëve, pavarësisht se jemi vendosur në Librazhë, kjo vlen për të gjithë fermerët shqiptarë.
lind pyetja, si ka ecur puna dhe cila është njecuri e sigurimeve për ata që punojnë në bujqësi? Unë kam bërë një studim me porositë të drejtorisë rajonale të degës kontributeve, që për mua bashkëpunimi ka qenë goxha i mirë, dhe rezultatet e punës time janë dhe ata që kanë ndikuar në nxjerrjen e vjetërsisë, në mbështetjen që japin në literaturë diçka. Por aktualisht është bërë një studim. Nga 1.800 banor, 6.224 veta janë në skemën për të siguruar, në mosh sigurimi. Duke heqë pensionistët, nxënësit, duke heqë ndihmën ekonomike, emigrantët dhe aktualisht ne na mbeten një shifër e vogël për të siguruar. Gjithashtu, Instituti i Sigurimit Shoqëror ka paraqitur një plan vjetor. Për fatin e mirë, unë në muajin prill e kam bërë dy plane. Në muajin maj 175%, në muajin qershor 2 plane. Dhe korrikun sot jam 176% dhe heci drejt realizimit të dy planeve. Skënder Alla, si inspektori i sigurimeve shoqërore këtu në Librazhë, kryesisht për bujqësinë, për fermerët, thotë se duhet patur mirë parasysh një plan pune. Ne në gjuhë popullore themi që fshati ka 12 muaj, ka 24 fushata. Po të kthesh krytu mas me, domthonë janë njerëzit në punë duke prashit, duke kosit. Bujku nuk ka mundësinë të vi të marrë pensionin, jo të vi të paguaj, por duke i thirrur, duke i sugjeruar, duke i bërë mesazhin, duke i telefonuar, duke i takuar në popull, ka i kohë e pritjes në zyrë. Ne si inspektor duhet kemi që i këmbët e forta, edhe të punojmë pa orarë, të dalim mjes agëdhin dhe të themi kongresit. Sepse fermerët kanë aq shumë punë, janë aq të lodhur, aq të zënë me punë, sa që nuk kanë kohë, edhe të vinë të marrin pension, tash jo të vinë të paguajnë për pensionin. Po janë të interesuar normale, vetë shifrat që janë bërë dy planet çdo muaj tregon që ka një ecuri të mirë. Unë kam punuar kryesisht me njerëz, me burrat mençëm të fisëve, me burrat kryefamiliarët që shkojnë në kulte fetare. Në momentin që ditë e prante që më pale xhumaja, me të marru hoxha, marr kryeplakun e fshatit me vete dhe miku im, kam ardhur kush ka dëshirë të dëgjoj, kush ka dëshirë të ikë. Por sinqerisht jam ndier goxha i kënaqur, qofse me hoxhën kanë ditë një orë, më kanë shku 2 orë pyetje përgjigje interesimit ndaj ligj. Aktualisht kam bindjen që edhe kanë mbetur të pau mirë informuar, por faktikisht ne kemi marrë flet palosjet nga Instituti i Sigurimit Shoqëror. Drejtoria Rionale na ka pajisur me shumë dokumentacione, me goxha bazë ligjore, dhe sa po vjen puna ime e parë që unë i bërë fshatat me radhë. Duke o shpjeguar ligjin, duke u treguar të mirat që ka ligji. Të ndruar shikues, juve jeni të interesuar për të patur një informacion sakt, cila është mosha daljes në pension për gratë, për burrat, dhe cilat janë vitet e punës që duhet përmbushin të dyja gjinit. Neni 92, pika e dytë, thotë, për gratë është 61 vjeç e 2 muaj sot dhe kërkohen fiks 37 vjet e 4 muaj vjetërsi pune. Për burrat është 65 vjeç edhe kërkohet 37.4 vjet pune. Kenanat me shumë fëmijë të lindur 6 fëmijë deri në moshën 8 vjeç kërkohet mosh 55 vjeç dhe vetëm 30 vjet pune. Dhe nëse ajo ka kaluar mbi 30 vjet sigurime, ajo i ri llogaritet pensionin në moshën kur del në moshën e plejësisë 61 vjeç. Të ndëruar shikues, duhet theksuar se fshati ku ne jemi vendosur, pra fshati Togës këtu në afërsitë Librazhit, është një fshat të mjaft të punëtor dhe ka patur një interes të vazhdueshëm të fermerëve për të siguruar punë, e cila sigurisht ka patur
edhe ndihmën e organeve lokale këtu dhe të kryetarit të fshatit. Juve jeni kryeplak i fshatit Togës, këtu në Librasht. Të lutem, me çfarë merren kryesisht banorët e fshatit tuaj? Merren së pari me bujqësi. Së dyti me fasonerinë punojnë në fshatin Togës, janë 200 ca punëtorë. Edhe migracion mësoj. Njësa tjetër punon në Librasht, në disa firma ndërtimi, sharra e drumëve, peleti, disa firma, edhe me emigracion. Çfarë kanë menduar këta banorë të fshatit tuaj për sa i përket sigurimeve shoqërore për pensionin e ardhshëm? Ata kanë menduar të derdhin sigurime shoqërore në Librasht te zoti Skënderalla, punojësi i asaj zyre atje. Këtë. Pra kanë një ndërgjegjësim. Ta. Edhe juve si autoritet lokal këtu në fshat, vazhdimisht u jepni informacion? Po, patjetër u japim, patjetër. Në ndihmës rallës i kam lajmëruar njerëzit. Të shkojnë të derën sigurimeve shoqërore. Në fakt, kështu duhet veprojnë gjithë banorët e fshatrave të Shqipërisë. Po, patjetër. Të mendosh për pensionin kur punon në bujqësi është gjë e mirë sepse lollja ka të bëjë janë shumë elementë cilët ti mendon për pleqërinë, por ka edhe raste të kësaj natyre. Lutem, për efekt pensionit do të pyes, cila është mosha juaj? Mosha ime është 63 vjeç. Pra i bie që pas 3 vjetësh, pas 2-3 vjetësh dilin në pension. Në pension. Edhe këtë e di me shumë siguri që një ditë pensioni do dalësh, do mushësh moshën. Juve keni paguar siguracionet ndërkohë si punoj zbujësie? Si punoj zbujësie unë nuk kam paguar asnjë siguracion. Por nuk ke menduar për pensionin? Kam menduar për pensionin edhe di atë edhe pas me një keqardhje shumë të madhe, se nuk e di se si do më kapi mosha. Po e kjo ardhmja kështu vjen. Të dhejsa s'kemi ku të pagujmë, s'kemi të ardhë, s'ke që për, kaqë. Informacion kemi nga të gjithë. Juve nuk keni dika që mund të ndihmoj? S'kemi këtë ndihmojnë, nuk t'jep njëri për pension në çdo vit. Juve e mendoni vetën në të ardhmen në kontingent për përkarje sociale? Unë e mendoj të ardhmen në moshën e pensionit, duke pas parasysh, nuk e di si mund t'i vijë, kuptoni. O, da jetaj, mos da jetaj, kaj. Ultimet tona përmes Shqipërisë të ndëruar shikues, teksa realizojmë emisionin Hapësirë Blerë, vëmë një fenomen që nganjëherë na shqetëson. Shohim duke punuar vetëm mosha të mëdha, shohim prindrit, por ndërkohë, radhë me radhë ne ndeshim të rinjt cilët janë duke punuar. Por në të vërtetë lind pyetja, a kanë këta të rinjt që punojnë në bujqësi dëshirë për të siguruar, si dhe emigrantët që vijnë nga Perëndimi apo nga shtetet e tjera? Është një ndër tregusët që un faktikisht i kam shkushtuar më shumë mënsi. Se normalisht, i njëri që sigurohet sot dhe merë pension nesër, a i del nga skema e sigurimeve. Dhe elementet e ri kanë qenë në dy drejtime. Kanë qenë nanat e reja, që janë për efekt përfitimit raportit lindjes, po ka dhe djemë të ri që e kanë kuptuar mirë ligjin, sepse kanë punu në përbot, edhe janë ndërgjegjësuar për sigurimet. Edhe me i herë sa ka ardhë, diçka që ka pas tepër ka ardhë për siguruar. Unë të pak të ndrejta që i kam mbi 20 veta të ri. Të ri dhe janë mosh vërtet e knaqur, 20-25 vjeç. Thank you.
Inspektori I sigurimeve shoqërore Skënder Alla do të na shpjegojë gjatë kësaj interviste raportin e popullsisë me numrin e të punësuarve të emigrantëve, të atyre që duan të futen në skemën e sigurimeve shoqërore për pensionat. Nga 11.800 banorë që ka komuna qendër që mbuloi unë, 6.234 janë në moshën 16 deri në 65 vjeç. Pra janë në moshë për të siguruar. Nga këta, ligji përjashton të punësorit, që janë rreth 328, nxënës janë 852, në mendim ekonomik janë 1390 dhe pak mbeten domanë në skenë. Pak mbeten për të detyruar. Po aktualisht neve edhe këta që marrin ndihmë ekonomike nuk jemi përjashtuar nga e drejta për të përfituar nga ligji. Në ligjin 104 të vitit 2014, I cili hynë fuqi në 1 janar 2015, psoi një reformë ligji sigurimi shoqërore. Edhe kaloi domanë në 24.900, 29.400 lekë për çdo vit sigurimi. Normale, pësimi rritjes pensioneve, rritja e pagës minimale, gjithë shka do shkoj paralel dhe në drejtim të njajtë. Kështu që në nenin 21 të ligjit 104 thuhet, kontributit vetë punësuarve në bujqësi do rritet gradualisht deri në barazimin me ato jo bujqësor, që do të thot me qytetin. Sepse kontributi vërtet të manë ati është më I lirë, po përfitimet e njësoj, pensione me njësoj. Kështu që aktualisht kjo do shkoj drejt barazimit. Kështu që unë u bëj thirrje me dasha mirësi, duke përfituar nga ju, domanë me këtë intervistë, dasha mirëse, të gjithë fermerët që kanë dëshirën e mirë të vinë të sigurojnë, sepse sot po të bësh llogarinë është goxha një pak një kontribut minimal. 365 ditë ka vit. 330.000 lekë shkon gjithë viti, sepse ne ka zona malore. Dhe kemi më lirë se Elbasani, Korça, Firi, Vlora, Tirana. Dhe u ju bëj thirrje gjithë fermerëve të Librazhit, dhe territori gjeografik nga ka dhënë këtë të mirë, prej të madhit zotë, si thonë, dhe me mbështetjen e qeverisë, që tarifat u janë shumë të ulta. Janë vetëm 335.000 lekë të vjetra për një vit pune. Në I kohë që në shtetim shqimë më dhënë, paguat I mero. Vërdet pension ishme I ma, shtë milë shtë dokorësh. Ju falenderoj shumë për informacionet. Edhe unë ju falenderoj shumë që erdhë, nuk dhja erdhë edhe ju qunë. Ju falenderoj shumë, falim derit.
Të nderuar shikues, këtu kemi mbritur në fund të emisionit Hapësirë Blerte për ditën e sotme. Emision të cilin siç e keni ndjekur, trajtuam një temë mjaft interesante që ka të bëjë me sigurimet shoqërore të fermerëve shqiptar kudo. Por ndaluam në librazh, ndaluam pikrisht një fshat të mrekullueshëm këtu në fshatin Togës, ku mjaft njerëz janë angazhuar, punojnë në bujqësi, por ndërkohë paguajnë edhe sigurimet shoqërore. Janë në emigracion, vijnë dhe paguajnë për vitet që nuk kanë qenë këtu. Një metodë mjaft e njohur kjo, që do të zbusë pensionin e tyre të nesëm. Të nderuar shikues, themi se këto mendime që u dhanë gjatë kësaj interviste me zotin Skënderadha, një inspektor mjaft i zoti i sigurisë shoqërore këtu në Librazh, do të vlejë për të gjithë fermerë shqiptar, për të gjithë ata që nesër duan të kenë pensionin e tyre. Të nderuar miq, këtu bashkë me operatorin Erin Teliti ju përshëndesim dhe ju lejmë takim javën tjetër. Dhe atëherë miropafshim së bashku rrugëve të Shqipërisë. Miropafshim.